fakte me Adnan Merovcin përkrahet nga Uj Rrugove. Shikues të nderuar të emisionit Fakte, me e pas Floren Dushin, shef të regjisë, evaluon Morinën regjisorit, këta kamermanat mrekullueshëm dhe me thonë, gabuam në fillim të këtij emisioni, nuk ka të ngjarë kjo të ndodhë. Jo pra, sekvencat që i pat janë paraprirëse të këtij emisioni. Për arsye se sot kemi një protagonist, një mësafir, një rëfyës me të vërtet të veçantë. Dhe ky është një shqiptar në mesin e 10 njerëzve në botë. Pra, si të tillë janë 10 në botë dhe një nga ta është hisma pak se i lindur në plançor të Gjakovës dhe ky është Zoti Uliks Gjonaj, një instruktor i nivelit të 8. Si që këta e që në gjuhën profesionale në botë. Ai u lind vitin 1978 në fshatin Plançor, si që thamë Gjakovës, shkollën fillore dhe gjimnazin e kreu në Gjakovë. Regjistroj fakultetin e mjekësis në vitin 97-98, por lufta e pengoj që ai të vazhdoj më tutje. Në vitin 2004, Uliksin e gjejmë të emigruar në shtetet e bashkuarat e Amerikës, ku në fillim, për fatin e ti gjenë angazhim në lamin e mjekësis. Takimi i ti dhe shoqërimi me një polic, detektiv, e bën dhe ja ndron jetën Uliks Gjonajt. Ky i motivuar nga këshillat dhe sugjerimet e ti, regjistrohet në Investigation School dhe në edukimin Special Service Protection. Vitin 2009-2016, ai shkon hisme pak se në Izrael. Dhe për 6 vite, ai atje vazhdon në sistemin Izraelit për ushtri dhe polici në komando Krav Maga, ku arrin këtë nivel që ne e tham fillim dhe është niveli 8 në mesin e 10 njerëzve në botë. Pastaj vazhdon programin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në SWAT, Sheriff, DEA e tjerë. Ai pra është instruktor i Polis Kompakt, që është program i policisë amerikane. Uliksi, po ashtu është instruktor i instruktorave të SWAT-it.
Në vitin 2014, Uliksi mirët edhe me lëmin e antiterrorizmit dhe është i certifikuar nga Criminal Justice Institute në Florida të Amerikës. Sot, Uliksi është instruktor i SWAT Police dhe ka një akademi të vetën dhe ajo është Commando Defense Academy Swiss Instructor Police Combat System Lockup. Uliksi ka dhe jetën e vetë dhe është një njeri shumë familjar. Ka dy djem, Tunin dhe Julianin. Tuni ka trashëguar emrin e babgjyshit, gjithësisht babës së Uliksit, zotit Tun Gjonaj, një veprimtar i dalluar i dekadës para çlirimit të Kosovës, i cili ishte profesor në gjimnazin Hajdardushi në Gjakov dhe ishte bashkëpunëtor i afërt i veprimtarit të madhë në Klin të shtëndjerit Kol Berisha. Me Uliksin do të bisedojmë për shumë gjëra, duke filluar nga fëmëria e tij, do të flasim për shkollimin e tij, ECJ-n e tij, ai do të rrëfehet në mënyrën më ekskluzive. Për çdo gjë kemi fol, por për politik nuk kemi fol. Megjithatë ne kemi trajtuar edhe dy tema interesante dhe kjo është ngjarjet e fundit në Banjska të Zveçanit dhe pikpamja një ekspertit botnor për këtë ngjarje në aspektin profesional dhe në aspektin, le të themi, të sigurisë, hiç anën politike e cila është pjesë e domosdoshme e saj dhe ngjarjet e fundit në Izrael nga aspekti profesional dhe i sigurisë dhe nga pikpamja e këtij njeriu i cili është me të vërtetë i thirrur për të dhënë komentet e tij dhe për të na tregu një rrëfim të tij rreth këtyre ngjarjeve. Pa humbur kohë, le ta ndjekim bashkëbisedimin që e zhvilluam para ca ditësh me Uliks Gjonaj. Uliks Gjonaj, kush ta ka vu emrin? Emrin e kam prej babit tim, i cili e ka pa filmin e Odisejs, që ka luajt i njëri Bekim Fëmiu. Emrin e kam prej babait tim. Uliks, që ka mundesh më na thonë për fëmënin tënde, për shkollimin tëndë, vendlindjen tënde? Une shkollën fillore kam përfundu në Plançor, aty fshatin që kam lindë dhe jam rritë. Pastaj gjimnazin, e kam vazhdu gjimnazin Hajdardushi në Gjakov. Gjimnazi ishte, si që dim gjithë, duhet nuk i kemi mbajt mësimet në objektin shkollët tona, por në shkollat fillore, për shkak të gjendjes së luftës dhe okupimit serb, mu kujtohet doon që gjatë shkollimit, doon që kem bërë 4 vite, unë me njerën babajnë tim kemi hasur në shumë vështërsi për shkak që gjithë ditë në vazhdasht më lëtu prej fshatit deri në qytet, të kalujmë posto bloqet ndryshme të forca serbe, doon që kanë qenë atë ko gjatë okupimit. Dhe me të vërtet kemi pas një pengesë shumë madhe, sidomos në pjesët e fshatrave, gjatë udhëtimit, sepse shkolla u zhvilloi në 4 mazdite dhe përfundoi në ora 8:30 në mbrëmje. Dhe ne udhëtojshim me makinë, mirë po ka qenë me të vërtet një kohë shumë e rëndë edhe për nxënësat që udhëtojshin jashtë të qytetit, sepse herë kishte autobus për do kthyer hec shumicën e rasteve do nxënë si shkoishin dhe kam në përfshatra dhe kemi pasë maltretime të ndryshme sidomos prej forcave serbe dhe atyre paramilitarë doon që ishin nëpër rrugë dhe që kishin vendosë posë bloqe ndryshme. Kjo ka qenë paka shumë ajo pjesa hidhur, mirë po nuk e kemi ndalë shkollimin, kemi mundu në maksimum doon që të fitojmë dhe të mësojmë në atë njërën sa më të mirë që të kemi një të ardhme. Pastaj në vitin 1997 jam, 98 jam regjistru në fakultetin e mjekësisë, filloj lufta dhe kështu që kjo ishte doan një periudh shumë për gjeneratën time dhe për gjeneratat e tjera ishte shumë e rëndë. Uliks, edhe 2-3 fjallë rrëth dekadës para çlirimit Kosovës, të ke qenë në një moshë
të pjekuris, ku edhe ke fillu realizimin tënde dhe shkollor, e ke pa gjendjen edhe spjegove me pak fjal ato përjetimet si ka thënë. A ke pas të mjaftushme atë anën e optimizmit nevojshëm situata caktume, apo ke qenë pak ma pesimist, si ti vetë personalisht e ke kuptu që atë periudë? Tash, natë mosh kemi qenë tri dhe paka shumë e dim që nuk kemi mujt me analizu shumë gjana, mirë po më kujtohet shumë mirë që gjdo herë lajme që ishim të ishë presidentit të Rugova, do në që ne e pëka të frëmzimi që do ketë një ardhëmëri, populli jonë do shlirohet, do kemi demokraci e tjera, tjera. Mirë po, me të vërtet, ajo situatë që ka qenë, kemi thonë që atë do mbijetojmë, atë do jemi gjallë, do në që ta shumi, lirin e shtetit tonë, apo edhe të popullatës në përgjësi. Gjatë luftës kam qenë Kosovë, nuk e kam lëshu Kosovën. Vitin 1997-98, edhe pse ka qenë bombardimet, ka pjesa Dugazinit, kanë qenë edhe në për Drenicë, gjithku në Kosovë, po flas aty ku isha une. Pas qëtësimit të një situatë, ne shkum Prishtinë dhe fillum studimet dhe me njëherë duan filloj lufta. Kam betë një kod gjatë në Prishtinë, deri sa duan është fut NATO. Pas furtit, së dëmën të forsave të NATO-s në Kosovë, në vitin 2004 unë e kam emigru në shtetë bashkurët Amerikës. 2004 filloj këtë një bot tjetër, një jet tjetër, do në shtetë bashkurët Amerikës, që gjithë kush e ka andër, që t'i plëtsohet një andër, do në që e ka pa me vite. Ajo ishte do në hapi parë, që unë e fillova në shkollimin në shtetë bashkurët Amerikës dhe jetesin atje, si gjë shqiptar, do në që duhet nga fillimi t'ja nisë gjëgjë atë punën qka do, që vetëm t'asiguron një jetë normale, bjetesin, dhe pasaj t'vazhdojnë ma ato drejtime doon që i ka në plan. Unë e fillova doon në një spital në Bronx, Hospital Einstein, aty ishte doon puna a parë doon që i fillova taman, dhe fillova vazhdimin e mbëra si asistenti medicines në drejtimin e elektrokardiografis, apo EKG, në College Norwalk, në Connecticut. Aty e përfundova dhe me njëherë ndodhi një ndryshim në profesionin tim. Nga fusha e mjekësis, do ndolla në fushën e siguris. E kjo ishte një bashkëbesedim, apo si më thejemi një shok që i kisha, që paka shumë që më kishloj, mjep këshila, ose diqdojnë edhe e beshim muhabetin matë madhin, do në kur ishim në spital, ishte një polic, detektiv, dhe aj me orientoj do në tek fusha siguris, ku aty fillova në Manhattan, në Investigation School. Pas sa muajve trajnim dhe shkollim, fillova dhe fitova edhe certifikimin, edhe i thojnë do në atje është një license, një licencë do në që ketë drejt punojsh dhe të operojsh do në fushën tante. Pas asaj, shkova në Connecticut, në Special Service Protection Security Officer, aty ishte një trajnim po ashtu disa mujor, dhe pas gjitha sakrificat, edhe pun, edhe trajnim, pata mundësin dhënë që dhe atje dhënë të akryje me sukses, dhe ishen ato inspirimet të para, ato dëshira dhënë, sepse ishen moshe 27-28 vjeqare, ashtë një ashtu, edhe ishte një faknajsi dhënë që, okej, tashune ato andra dhënë që i kam pasë gjithmonë, dhënë tashë pëmë realizohen në një shtetë si që është Amerika. Gjithmonë pun, trenim dhe trenimi tjetër ishte dhënë që ishte në Izrael. Trenimet në Izrael dhënë janë shumë trana, janë... Cilin vetë ke shku në Izrael? Në 2009. Sa ke ndajt atje? Po atje gjithmonë kemi nejt 2-3, jemi këthy, pasaj kemi shku prapë me... Kjo ka zgjatë me vite? Kjo ka zgjatë dhe në 2016, ku jam certifikuar dhe licensuar si instruktor nivelit 8, që është një nivelit më të larta. Dhe jemi vetëm 10, do në barë botën, do në që e gëzojmë, apo e kemi këtë titull. Niveli 8, po flasë në sistemin e Komando Krav Magas, është një procedurë dhe një trenim shumë i gjatë.
kemi testime, trajnime, doon që janë aq strana, sa që prej 100 e sa që kemi qenë atje, doon kemi met vetëm 8, doon që egzojmë këtë nivel. Janë trajnime doon që marë me loj-loj ekspert të doon fushën e siguris, duku përfshin nga Israeli Defense Force, nga policia, nga shërbimi inteligent e tjera tjera. Doon që testumi dhe trajnumi dhe në fut dhe më thonë zidhen ata matë mirë. Niveli 8 është niveli, doon që mund të themi, është niveli ferrit. Doon që kalujem në për sfidat të të mërshme, dhe e sa momenti doon që vjen momenti apo koha që ne jemi të lirë dhe e kemi kalu atë test. Ashtë me të vërtet një privilegji madhë, sepse une operoj në Zvicër, kemi nivellitet, kemi disa pjesarë doon që janë të FBI, të SWAT-it, i kemi disa doon që janë nga Italia, dhe kështu që doon jemi mundu dhe mundumi dhe tash, sepse gjithmonë jemi në update për këtë sistem. Dhe në momentin që ne dërzohemi nuk kemi drejt, nuk dojmë që të shkojmë atë tetja, do ne na hiqet edhe licencimi, do që nuk kemi më. Kështu që edhe te ne është një ngarkesë e madhe që çdo herë duhet me qenë jo në Izrael, jo me ekspertë ndryshëm, do që të përfitojmë edhe të shohim gjëra të reja, të cilët mund të japim edhe policisë edhe ushtrisë, domethënë në trajnimet tona që i bëjmë. Cili është impendimi yt ose aktiviteti, a ke pas rast me Shqiptar tash, Shqipërije, në Kosovë, eventualisht me trajnu grupe a njerëzat policisa të ushtërisa? Po, sa i përket trajnime dhe që kam ba, të më kam ba ma shumë në përpjesën Evropë, Zvicër, Gjermani, Austri, s'po flasë për Amerikën, se në Amerikë duen jam gjithmonë aktiv, duen me trajnime, duke përshqip prej SWAT-it, Sheriff State Troopers e tjerë. Trajnimet më një kem pas me, në Kosovë i kem pas vetëm me ushtrinë amerikane, edhe disa kontingentet të këforit, sidomos me njësitin US Army Airborne, kam pas ma shumë se 3 herë këto. Kurse në Shqipëri, kam majtë ma shumë, do ndikun një 7 trajnime, që duke përshi Renen, Fënëshën, Shqiponjat, do në këto 3 njësitë, do në që janë ma speciale. Kurse trajnimet vazhdimisht gjë vite i kam në Shenzhen, ku aty vinë doon prej mbarë Evrope dhe takohemi aty dhe ata ka policë, ka ushtarak që dëshirojnë doon që të trajnohen me teknikat dhe me sistemet më të reja, me modernë doon që janë për momentin në botë. A ke pas kontakte me institucionet Kosovës? Në faktu në kam pas kontakte me institucionit Kosovës dhe i kam dërgu programet do në edhe të sistemit Amerikanë dhe sistemit Izraelit, mirë po nuk e di, janë neglizhua ato programet dhe nuk kam pas asiloj përgjegje. Jo vetëm një herë, po ka qenë me 5 apo 10 herë do në që i kam dërgu e-maila, kontakte edhe me Ministrinë e Mbrojtjes, edhe me Ministrinë e Mbrojtjes, mirë po nuk kam pas asni përgjegje do në institucionale. Në Macedoni duen kam pas, në Bosne kam pas, e s'po flasë për shtetet e Evropës, duen sa i përket Balkanit vetëm ftes i duen nga institucioni, kam pas vetëm nga Macedonia, Macedonia Veriu duen që është tash, Bosna po kuptuat dhe Shqipëria duen që ato kam pas ma shumë se 7 trajnime. Dhe thatë që nuk keni pas rast edhe pse jeni afru në institucione të Kosovës, a është kjo paracitja ju në Kosovë vite më parë, apo edhe aktualisht, apo kur ka ndodhë kjo? Këto ka ndodhë prej vitit 2015, 2016, do në ato vite kur kam qenë do në ato nivele do në që ma të nalta, që të mund t'ju sjellit diçka që ka i nevojitën policisë, sepse sot policisë i duhen programe që janë akademike, jo programe duhen që janë të kurse, apo të nivellet, që janë nivellet më tullta, sepse ja mundësën edhe punën profesionale që ta bënd të mirë, edhe mos të ketë edhe shumë donë probleme gjatë arrestimit, apo ndonjë aksesi tjetër. Dhe ti tash duke qenë një si mirë i kësaj lamie dhe paka shumë ki një uri për nivelin e njerëz dhe pjestarve tonë, efektivve tonë, si më FSK, si më polici, a vlerëson dhe a mendon që ka brumë, ka, dhe me thonë, nëse gudzojmë, thojmë ashtu, lanë të parë të
resurseve njerëzore për të ecë përpara dhe për të pas grupe të përgatitura në kuadër të institucioneve? Unë them që mund të them që kemp, mirë po gjithmonë ato programe të reja janë të mirë së ardhura prej edhe prej instruktorëve të vonë që jetojnë jashtë. E kështu që unë asherë nuk kam pas, gjithmonë e kam shpreha dëshirën do në që t'ju sjeli, sidomos për Kosovës dhe Shqipërisë, programe që janë nga Amerika, do në duke përshin nga SWAT-i, sepse do në 2017, unë 2017-2018 jam i certifikume dhe i licencum për Departamentit Shtetit Amerikës si instruktor instruktorave dhe po ashtu në të njësitit që është me elitar, do në SWAT. Jam mundu dhe munduam vazhdimisht që t'ju sjelli edhe t'i përgatis shembull dhe instruktorë që janë brenda institucionit apo policisë. Meqense unë e gëzoj një program që është modern, atëre nuk um lënë ndërgjegja do të që sidomos dy shteteve tona do të që mos ja sjelli. Mirë po kjo varet krejt prej dëshirës edhe bashkëpunimit do të që dëshirojnë ta. Po bim pozicion pak të publikut, u lekse dhe publiku ka nevoj me ditë, se ti po përmend fjallë, po përmend SWAT, po përmend DEA, përmend RNA të Shqipnisë, dhe njerët këto kretë jënë mësu me i pa dikon në për televizion e në për dhe kur thuhet SWAT, dhe më thonë njerët shtangën, dhe më thonë, a për me kuptu e publiku, a do të thotë kjo gjithë gjë që ka të bëj me siguri, ty fillu prej sigurisë kolektive, sigurisë personale, ku përdorën art, ku përdorët aftësia fizike, ku përdorët arte zjarta e të ftofta e kësi taktikat mbrojtëse ndryshëm, arrestimi me regullat që shumë e këtë mandej, që është ja e për cilje stafër të krejtë. A është krejtë kjo dhe me thonë përfshijet në programet e tua? Po, sepse une nuk jam vetëm instruktor në një lami, si mund themi, përveç sistemit izraelit, do në jam i trajnuar dhe i licensuar dhe i certifikuar edhe në antiterrorizm, që e kam përfundu në Las Vegas. Pastaj Police Combat Lockup, që është një sistem do në modern dhe një sistem shumë i njoftë tani për tani në Amerikë, që trajnuat prej SWAT, Sheriff, State Troopers, Daytek, policia do në që është e trafikut. Pastaj kemi programe dhe në që janë Police Jiu-Jitsu, kemi gjitha këtu dhe në janë programe që janë dalëm nga Akademia Policisë Amerikane apo Criminal Justice Institute, dhe në që është janë të kontroluara, janë të nga ekspert, janë të aqë të dizajnuara, mund të themi për publikun që ta kuptojnë më mirë, sa që policisë, apo ushtrisë ja jep një ndihmë shumë të madhe që ata policë që trajnohen me këto programe do në ndihmë vetëm shumë të sigurt dhe besoj që nuk do dështojnë do në gjatë një aksioni apo gjatë një arrestimi do në që i bëhat personat. Këto janë për mendimin tim, unë e them që çdo polici edhe gjohë shtritën duhet me qenë gjithmonë aktive në trajnime, jo vetëm një herë në vjetë apo dy herë në vjetë, sikur se pëndodhin të ashtë në për Evropë edhe së po flasë për shtetet e Balkanit, po duhet të fiton Evropa, dhe Evropa, si të mos Balkanit, duhet me fitu një loj principi, si mund themi, sikur se në shtetet e bashkuarët Amerikës, që gjdo departement apo gjdo region, si mund themi këto, që tjetë në një trajnim aktiv, do në gjdo muj, apo gjdo dy muj, mas larkë të gjdo tre muj, do në që policia ta fitër në një farloj besushmërije të gvetë vetja, që ta dënë punën që e banë në rrugë, apo pa marë parasysh se ku e banë, sepse ku policia nuk trajnohet, atë fillon një farloj demotivimi, do nuk kanë motivim, do në që të punojnë, për shkak që je policët, mos jesh i trajnuar me disa programe, dhe në me të vërtet është mëkat. A e vlerëson nivelin e policisë këtu? Po, tash po flasë, këtë pjesën po flasë duke përfshi Kosovë, Shqipëri, po edhe pjesa Balkanit duke përfshi, prioritet japin më shumë njësi speciale, dhe në për trajnime dhe për edukime, dhe në që janë, këto njësi tje dhe në ilanë njësi si mazdore, sepse paka shumë e kam vrejtë edhe në Shqipëri, po flasë edhe në Kosovë. Në Shqipëri është Tirana, Shkodra,
Prezan apo Vlora. Mirë po regionet tjera do në mesin jashtë loje. Policia do në që është regionet tjera mesin pa trajnime. Do në kjo nuk e shodon që është arsyshme, nuk e shodon që është e vlerësushme për policinë, sepse policia është e njëjtë do në pa morë parasysh në cilin region je. Po ashtu edhe këtu në Prishtinë. Edhe në Kosovë, do në prioritet është Prishtina, apo Mitrovica, apo mund themi regionet tjera do në mesin pak me trajnime, pa morë parasysh, jo vetëm njësia elite, po edhe njësia do në që është për një rëshëja për intervenim të shpejt, apo edhe ata trafikit kanë nevojë, sepse ata policia trafikit ballafaqohen do në me probleme, me njerëz do në ndryshëm, ata kontakti i parë është i atyne. Sepse në qose nalit një makinë, do në policia trafikit është e para që duhet më balafashu, pastaj duhet më ardhë njësi do në që janë më të specializuara. E kështu që përmenimin tim, po flasë me atë konceptin Amerikan, policia e gjitha sektore duhet trajnohet, do në si pas standartëve do në që janë. E nuk duhet Milan, shamull, okej, këta s'ka nevoj kanë vetëm njësi elite. E këtu është do në që pak që është një farë, një farë mos veqimi, nuk veqohen njëjtë. Këto e në ato arsyet, ashtë arsyet ku janë nuk e di, kështu që unë peja pat menimin tim, do në se si... Ti jetë dëshmitari në nxarjet së fundmi dhe është ka marë dimenzionet më dhe së mëj pa e përmend, por kuptohet vetëm nga dimenzioni sigurisë dhe profesional, jo nga i politikë, se na e dim që gjithë do gjo lidhet me politikë, por më përgjësi kjo nxarja më bajnës që ka qenë në komunën e Zveçanit, ku humbi jetën një heroj Afrim Bunjaku, një reshter i policisë, në aspekt sigurisë. Si e ke pa më përgjësi në gjarjen, dhe me dhonë edhe pjesën sërbe, armatimit, të e di që ti njeh ato sende, po edhe mënyrës që ka reagu policia jonë dhe me gjithatë e dhe me thonë nuk ka pas numër iracional dhvramve, edhe pse kur nuk do të dihet aty sakt që ka ndodhë, që shë e vlerësën si në gjarje vetëm në aspektin e sigurisë? Tash ashtu sa kam ujtë me pa, nuk kam pa shumë përshka kohës që kam qenë në trajnime jo në Amerikë, jo jashtë Zvicre. Ashtë për të ardhë keqë edhe për humbjen e policit, do në që me të vërtet i ka mërzit gjithë popullatën, kosovare dhe shqiptare, ku do që ashtë. Sa i përket intervenimit të njësisë speciale, unë e shodon që kanë pas një maturi shumë madhe një profesionalizm. Kuptohet do në që bashkëpunimi, besoj që ka qenë edhe me Amerikanët aty, do në që është ba një farë monitorimi. Ka dorë zotit do në që nuk ka pas humbje, armatimi do në që sa kam pa, ata kishin pas një armatim shumë fuqishëm. Mirë po morali edhe ajo përgaditja e policisë tonë, do në e ka bot mundur do në që ti neutralizojnë ata. Edhe shpresoj donë që mos ndodhin rastet e tilla, po policia ka tregu vetëm me të vërtet një aftësi profesionale që i ka tregu dhe botës që ne jemi për gjdo herë kur nevojitet situata që të mbrojnë. Në aspektin psikologjik, Ulix, për lidhën që të nxarje, edhe qatë qësa ne kemë po, si shikus, dhe regjistrimet e dronit, shijet që ata e lëshojnë vendin edhe shkurt Shqipë i afusin komve dhe ikun, që thojnë kom të leteja, faqe e barë, thojnë të nani farfjale. Qysh spjegohet në aspektin e sigurisë, do me do një përcaktim, po këto aspektit e psikologjik pak. Një grupi cili është përcaktu e për me luftu edhe për një kaus si mbas tyne, bashkë që ashtu si met, me ikë male edhe me... Qka e vlerësën të tash? Tash atysë... Për e shok nga një kandë, se nuk mujmë me japë shumë analiza aty, largimi dhe me siguri është bërë me ndoj një farloj marveshje, po diçka sepse me i ka shto, të në është pak e qëdishme, për këta mujnë ma shumë ata ekspertat në fushën e sigurisë, dhe mënë që t'japin mendimet të tyre. Ai vullneti dhe ai besimi i malë, dhe i forcave të una, dhe ka qenë që që qëfar do tjetë, do në prapë se prapë tjenë aty edhe ti neutralizojnë. Mirë po, ashtë hapa i koridore edhe ata kanikë, kështu që për fatë të mirë do nuk kemi viktima do në policinë. A me ndonë që policia Kosovës është avancume? Unë nuk kam pas drejt për drejt trenim me policinë njësin elite. Nuk kam pas të trenime, nuk kam pas në Kosovë, se përshkak që nuk kam pas edhe ftesë.
Po, ba, do një kam pa në bazë të kanë vështrimit, do në që sa kam ujtë me pa. Unë e them gjithmonë që policia duhet me qenë jo e politizuar, policia duhet me qenë me thanë që jo, ne jemi më të mirët në Ballkan ose në Evropë, policia duhet që thojmë një fjallë e urtë e ne që është duhet një gra punës, që të ketë trajnime, dhe në bazë trajnime doan aty shijet vlera edhe profesionalizmi i policisë. Asë një polici, unë e mund të themë sinqerisht se një polici që thëtë nejna më të mirë, dhe mëhën ata s'jana s'kushi. Unë nuk kam dëgju në Evropa apo në Amerikë, dhe mëhën që thojnë policia nejemi më të mirë si austriakt apo gjermant, dhe mëhën duesh që trajnohesh dhe dhe mëhën që ta mash atë krenarin, po dhe mëhën që t'jesh gjithmonë në trajnimet një pasnishme, e sidomos prej programe dhe mëhën që vinë prej shtetëve tjera, duhet që jenë të mirë së ardhëra, si në atë taktik, si në atë operativ, si në trafik, si gjithë dokon. Kështu që unë e them që policia Kosovës ashtë të përgaditur, mirë po duhet, jo vetëm policia Kosovës, po dhe Shqipëris duhet me qenë gjithmonë përgaditur, jo vetëm që jemi përgaditash edhe gjithë ka përfundu, po t'japim hapsirë, duhet programet treja, ato akademike po flasë, jo mos t'ja për mundësi instruktorat, dhe më që janë me kurset cilin, dhe më thënë disa programet ndryshme që ja hupin vlerën policisë, po duhet të ceken ato programet elitare, dhe më thënë që janë cilin instruktor, ta forcojmë, se gjithmonë sa ma shumë dhe më që të forcojt policia, edhe Kosovës edhe Shqipërisë, atër kuptohet që ne jemi edhe matë fort edhe jemi ma profesionel. Kuptimin e sigurisë se the duhet të jenë gjithërë të përgaditun e jo veç me qenë nërë të përgaditun e masande jo. Flitët për nxarët e fundit që thuhet se një shërbim i sofistikum, qëfarë mund të ketë Izraeli, o ndodhë së konë si qelë, o konë si qelë. Nga aspekti sigurisë që shë këshë vlerësu se ajo është luft e ka backgroundun politike, ndikimet nga jashtë e ne kreti dim ato, po vetëm në aspektin e sigurisë si e vlerëson që ajo mënyrë e që ati konfliktin në kohë shumë të shpejt disi faragimi brisht. A ki një komentrë të kësaj? Po, unë mund të them doon vetëm me pak fjalë që shërbimi inteligent i Izraelit disa thunë që ka dështuat e nuk ka dështuat, në nështë ta ne munges e informacionëve që ka arë dhe i te ajo. Aty është një luft duhet që nuk është vetëm tash, po ka qenë edhe me vite, e du të vazhdojnë prapë deri në qëtësimin situatës, ato qka du tjetë, shpresoj që tjetë për të mira. Mirë po unë e shofë duhet që kjo situatë duhet e ka një qëllim, tash fa qëllimi duhet është shihet në tardhmen, po shpresojmë që vetëm mos ketë viktima në civil edhe duhet populatë. Shërbimet inteligjente gjithmonë veprojnë nga ana tjera si për të mira, si për të këqija. Mirë po, shërbimi inteligjent i Izraelit është një shërbim shumë i fuqishëm dhe shpresojmë dhe që do merë shpejti situatën në kontrol dhe nuk mund të them prapë që ka qenë i dështur, po ka qenë nështë disa munges informacionës dhe që ka ardhejta ja. Ulex, jeni protagonist shumë i veçantë, jeni njeri shembull për storje suksesi, dhe më thonë, të ti karjera jote edhe biografia jetësore jote është shumë interesante. Ke shku në Amerikë për me prek pak, për me tatu le temi atë farandrën Amerikanën në një vend dhe je këtë që je sët. A mund është një mesaj të vogël për rinin e sotit në Kosovë? Ta shë për fatë keqë në shtetin të unë të nuk ke mujtë mi arritë ato andrat tona. Amerika është me të vërtet një shtetë të mundësive që t'i hapë gjitha rrugët. Amerika është një shtetë që nuk qëtë postobloqë, si mund themi, një në për rrugët, dhënë që me t'pëngu, po është një shtetë dhënë që t'i hapë rrugët dhe t'a nxjerë atë afsin edhe atë qëlimi dhënë që e ke. Unë e themë që rinia Kosovës duhet t'jetë e shkollume, pa morë parasysh, a ka mundësi që delja shtetit ajo, sepse shkolla është gjaja ma vleshme dhe në jetën e tyre. Pa morë parasysh, ndoshta sëtë nuk do tjetë mirë, mirë, po në të ardhmen do tjetë
do të jetë një hapje rrugë vëndë e tyre. Ata që shkojnë në Amerikë, po flasë, mos në ngurojnë, të japin maksimumin, sepse aty mund gjë gjanë vëndë që të realizojnë. Andra, po flasë, nga andra ime është realizuar në Amerikë, po flasë për në Evropë, dhe shpresoj vëndë që gjë kush, gjë i ri, pa marë parasysh që falloj drejtimi, tonë ta realizojnë andrën e vetë, o mrena Kosovë, o jashtë Kosovë. E kështu që them që i bani maksimumin dhe e di që shumë situata dhe shumë rrethana do një pengojnë, mirë po nuk banë më dërzu, sepse edhe mu më kanë pengu, edhe unë edhe unë kam pas, nuk kam pas asë para, do hënë shumë, që të po nuk jam dalë, ndoshta kam lanë shumë gjana keqë, vetëm që ta rri këtu ku jam. E kështu që them dhe atyre që edhe pse ju dalin pengesa, shpërthejnë ato pengesa. Arrini dhe unë të caku apo të qëllimi dhe unë që e keni. Sepse ajo duhet, nështë ajo tash për ju duhet ma vonë. U likë sa në të gjënë muzikë? Muzikë po. Qatë preferonë, qatë pëlqenë? Po, ma shumë kove të fundit dhe unë ma shumë këto instrumentale dhe unë që janë muzikën rock, e ndigjoj prapë, sidomos të këta këngëtarët e vjetër pop rock që janë prej Elvis Presley, Michael Jackson, Madonna e tjera tjera, po tash ma to do njëm rrit edhe tash më kanë metë si po edhe zhandrët nërshme do në që janë. Në mes të Rita Ora, Dua Lipas, edhe Dervish Shasin për shtimit. Po, Rita Ora s'ka diskutim edhe ashtë Yli edhe kjo Dua Lipa, pra ta s'kemi të se janë me të vërtet, janë ambasadore dhe janë Yllet e muzikës, po edhe Dervishaj që në është ka herë mirë me një gu, sepse është traditë, në duhet që në nuk banë mi haru ato traditat e vjeta, sepse është një falloj frëmzimi. Kështu që muzikën, ato që ka javlen e ndëgjoj, kurse kemi muzikë duhet që nuk javlen seriosisht për më ndëgjoj. Ne kemi edhe një Frank Sinatra të shqiptarve, ajo është mendoj Sabri Fizullahu. Ata e kena yllë mi thana është pak, ndoshtë të spëdi me gjithë një fjallë që është me muziken edhe me kankët e tina, me të vërtet janë që të frimzojnë, dhe onë është nuk ngjihe shkur, sepse ke kankë dhe onë që, apo një këngëtarë dhe onë që e njëgon një herë dyjerë, po mes Sabri Fizullahu dhe onë është pamunshme. Sabri ju letë nërnoj edhe 100 vjetë të nërnoj, vërkom edhe mikë të mirë edhe është njeri dashtun. Edhe vetë Sabri Fizullahu dhe jetë ati është një përësi, vetaj si model, në më dhonë pa folë, his kur gjë, shumë përgjegje gjenë në vetë Sabri Fizullahu. Në kom mikë dhe njerës të dinë, publiku e dinë, për me këtë ras dhe ishta vetëm sa me pa dhe një mendim të ndin. Edhe po vim në një përfundim u likës që në lamit individuale, ku vjen shprejhja e aftësive të njeriut, pa një investim shumë të madhë, edhe pa një ambient që është i domosdoshëm, shqiptarët ka njëtë shumë, si që i përmendëm edhe këngëtarët, po këtu kemi edhe sportista, e kemi një Majlinda Kelmendi që fjalla vjen, suksesi nuk ju kanë barë shumë, nëse gëgjojnë të themi prej lekve, mandej kemi aktualisht futbolistat e mdhaj sot që i kemi në Kosovë dhe gjithandej në botë, a do të tëtë jo që ne si raci, populli vogël jemre, një grusht njerëz, jem edhe krejt Balkanin krasi me popi tjerë më botë. A është kjo një situatë që njerion e bën me mendu që kjo popull është popull që ka vlera, por që disi mas pakti për veti ka bua dhe ka punu, ma shumë si për tjerë. E ndonë këtë mendim? Njërë nëndojmë, vërtet është që na kemi njerëz që kanë vlerat në dhona. Mirë po për fatë kështë dhe më honë që nuk kemi një shtetë dhe më që i jam dzirin vlerat personalitetët. Po lidhëm tek Majlinda Kelmendi dhe më ajo që të thëti dhe nuk ka investu diku shumë, aja ka bo me forcën e vetë, kuptuat me trajnerin e ti që është. Edhe sot ne Kosova gëzën një medalje dhe më të botnore dhe në përmjetë Majlindës.
Pastaj kemi futbolista, do në që sot, sot sidomos luajnë, sidomos për kombëtaren zviceranët, do në që i kemi. Kemi njerëz që ka vlera dhe shpresoj do në që shteti ju do në ti përkra ata njerëz, pa marë parasysh në qëfar loj aktiviteti apo në qëfar loj lamije, që t'jam nxera talent që t'i tregujmë botës, që ne kemi njerëz edhe do kemi prapë, aq popull i vogël si stat edhe ju, do vonë që jemi, po kemi njerëz do vonë që ja vlen. Let jetë kjo emision si rast që edhe institucionet për nevoja që i ka Kosova e kemi një njeri, se unë mendoj që ardhjet tua në Kosovë janë fest për Kosovë dhe duhet të trajtohen ashtu. Krejt ajo që ka duhet me Uliksin, mendoj është mu akordu me të dhe me caktu një termin edhe eventualisht Uliksi me dashamirësinë më të madhe, kontributin e vetëm edhe on Lamin, që bile kohëve të fundit po shihet se është shumë me rëndësi. Jo, unë me të vërtetë respektin e kam duke mas pari prej policisë, do të që më shohin, me të vërtetë më respektojnë, përshëndesin, po edhe popullata civile, do të që tash më kanë parë nëpërmjet mediave, nëpërmjet rrjeteve sociale. Unë jam një shumë i thjeshtë. Kështu që ja e prospektin edhe gjithve, sepse këta kam fitu tek në Amerikë, se është një thanje do në që thuhet në gjuhën angleze simplicity is genius, do në thjeshtësia është gjeni. Kështu që sa më i lartë që je, aq më i thjesht do në duhesh me qenë. Unë jam gjendje do në për shtetin tim, do në që t'jap maksimumin, e sidomos në kohë të vështira, sidomos që janë tash, që të vi edhe të bajat kontributin tim, edhe pse për para nuk më kanë ftu, po tash e tutje jam prapi hapër dhe nuk nguroj fare. Shpresoj duon që në tarmen duon të kemi një koordinim, apo që mund themi që t'jam sjellit disa programe të reja duon për të sistemit Amerikan, dhe që shpresoj që do ju në vëjitën për të mira, jo për rastet të vështira. U ligë zona i ty të punovë të shneta, e falimderit shumë për këtë bashkëvizetim, edhe falimderit që e ki jamni në u ligë se mbi jamni në zonaj, edhe që jesh shqiptar dhe që krenohemi me ty. Shumë falimderit. Falimderit dhe për teje, edhe për ftesën, falimderit shumë. Falimderit. Shikues të nderuar, a kemi për të thënë gjë? Po, kemi shumë. Kuptuem shumë nga ky rrëfim ekskluziv i një njeriu të veçantë. Mund ta shohim në shumë dimensione, nga aspekti i njeriu, i një individi, i një fati të ecejakës së tij, që e preku ëndrën amerikane dhe u shëndru në mesin e 10 njerëzve eminent në botë në lëmin e sigurisë. Një shqiptar nga Gjakova, me peripetit e ti cili na i rëfej në periudën edhe të dekadës para slirimit, gjatë shkollimit ti, arrin në nivellet qëfare i kuptuam. Uliksi nuk ngurroi të flas edhe për policinë e Kosovës dhe për sistemin, le të themit, sigurisë në përgjësi, ku kishte vlerësime, mendoj, mjaft profesionale. Ne e kemi këtë njeri për të ndërtuar këtë njeri është dashë 20 vite dhe ajë këtë e ka bërë vetë vetiju. Ne e kemi të gacën, Kosova dhe institucionet duhet të kemë parasysh këtë njeri. Ardhet e ti në Kosovë jëmë fest për Kosovë. Dhe ta shfrydzojmë ashtu si që ajë e shprehu ga dishmënin për organet e sigurisë, për policinë dhe ushtrinë tonë të devotshme, që përvojat e ti bile edhe pak emocionin e ti që ajë nuk e fsheh dhe nuk mund të afshej në asë një mënyrë, sepse është një patriot i rryrë, që t'ja dhuroj vendit t'i ashtu si që u shprehaj. Dhe t'jetë kërë rast, një farë apeli, një farë kërkese, një farë thirje për institucionet tona, që ta kyqin këtë njeri i cilë është i gacim dhe Kosova, bile rajoni dhe mëstemi dhe rendi botror kove të fundit, po ka nevoj shumë për këta njerëz dhe këto profile. Shikues nderuar, po e mbyllëm edhe këtë emision fakte, duke i rikujtuar se emisionet i keni në Klan Kosova, në emisionin Fakte me Adnan Mirovcin dhe në platformën YouTube, të cilin juftoj ta bëni
subscribe, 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 sepse duke e bërë subscribe, që nuk ju kushton asgjë, ju informoni për përmbajtjet e mbi 400 video materialeve që ekzistojnë në këtë platformë që quhet YouTube, Fakte me Adnan Merovci. Mirupafshim. Fakte me Adnan Merovcin përkrahet nga Uj Rrugove.